hoxh i nderuar, pyetja e radhës nga një antar tjetër i Viber Grupit Audio Nord thotë, cili është qëndrimi për programet softwareike të cilët mund t'i gjejmë të krakuara, lejohet apo jo të punohet me to? Allahun e falënderojmë, salavatet dhe selamet pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Të drejtat autoriale Islami garanton sepse ato janë pronë. Edhe prona e individit është e mbrojtur fetarisht. Siç është e mbrojtur prona fizike, ashtu edhe prona, do thot, abstrakte. Në këtë rast drejtat autoriale, edhe në këtë rast e drejta e një programit softverik që ka prodhue një kompani ose një individ. Fetarisht është e ndaluar, do thot, krakimi i programeve dhe përdorimi i programeve të krakuara sepse atë hak i huaj. Edhe ato duhet të blihen e të përdoren. Edhe nuk lejohet faktikisht përdoret asnjë program softverik i krakuar ose i kopjuar ose domethënë që është pirat i bërë. Tash se cilë njeri e vendos vetë vendimin e vetë, mirë po kjo është rregulli fetar që vlen për gjithë. Dhe në këtë formë mbrohen të drejtat autoriale të autorëve të këtyre programeve softverike dhe nuk ban dhe nuk lejohet të krakohen ato të keq përdoret dhe të dëmtohet ekonomikisht ai i cili i ka prodhuar kjo. Kjo është rregull gjeneral që këtë rregull e japim si përgjigje këtë ulemat e botës islame dhe këtë akademitë e njohura të fikut anë mbam botës. Për dallim prej programeve që autori i tyre, kompania që i ka prodhuar, ka dhënë mundësi domethënë e përdorimit versioneve të vjetra edhe falas, atëherë normalisht ato lejon. Ama ato që janë që blehen me parë dhe që janë të mbrojtura me drejtë autoriale me copyright, atëherë ato duhet të përdoren vetëm se të vlera origjinale dhe nuk lejohet të përdoren të kopjuara. Kjo është qëndrimi i Islamit me këtë çështje. Allahu i di më së miri.